institucionet e Kosovës e kanë të gjithë gatishmërinë për të ofruar një proces të qetë, pa ndonjë incident, dhe që do të ketë pjesëmarrje po ashtu të qytetarëve serbë në këto zgjedhje për të votuar për njerëzit që ata mendojnë që janë më të mirët për t'i përfaqësuar. Është shumë i rëndësishëm edhe po ashtu deklarata e shteteve të Quintit që i përkrahin dhe i mbështesin këto zgjedhje dhe që janë pro këtij procesi zgjedhor, është një vul që e vërteton faktin që ne kemi thënë gjithmonë që është pra shumë e rëndësishme që të mbahen këto zgjedhje dhe se nuk e kemi pasur gabim, as kur i caktuam ato më herët, as kur i shtym dhe as kur e lam një datë të ri, pra që është data 23 prill. Kjo tregon që shtetet e Quintit pra kanë qenë le të themi mbështetës të vendimeve dhe veprimeve që qeveria i ka bërë karshi procesit të zgjedhjeve në komunat veriore. Është e vështirë për të thënë a mund bëhet pa listën serbe, sepse zgjedhjet popullata serbe i ka majtë dhe kus ka pas listë serbska në Kosovë, ka pas parti tjera të cilat kanë hynë në zgjedhje. Tani në qovë se shumica partive që janë në veri, janë të akordu për të bëjt zgjedhjet dhe qeveria dhe Komisioni Qendrori Zgjedhjeve, duke përfshi këtu gjitha institucionet relevante që lidhen me këtë qështë, janë të akord, atëherë ato mund të mbahen, por do varet se sa dalin qytetarët. Unë mu më mërmenja që qytetarët do të kenë presion shumë të madhë, edhe nga Serbia, por edhe nga lista serbska, edhe nga grupet të cilat veprojnë vëndshëm në veri, kundër qytetarëve të vetë, mund të krijojnë një kaos dhe mund të krijojnë një çështje të panevojshme. Mos pjesëmarrja e listës serbe sigurisht se do ta dëmtoj procesin zgjedhor si të tillë dhe atë në disa drejtime, por ndër të cilat besoj më të vërejtshme do të jenë dalja ulët në zgjedhje votuesve, duke marrë parasysh faktin që lista serbe në vazhdimsi ka pasur përkraje të mbi 95% të votuesve, atyre 70% të votuesve që dalin pjesë pra që dalin në zgjedhje në këto komuna. Prandaj unë besoj që impakti mos pjesëmarrjes së listës serbe fillimisht do të vërehet tek dalja në zgjedhje, ndërsa së dyti besoj që mund të ketë tentim për ta penguar procesin zgjedhor sa i përket hapjes së qendrave të votimit, punës së komisioneve komunale zgjedhore. Ktu është shumë e rëndësishme që të krijohet një pluralizëm në mesin e partive politike që përfaqësojnë serbët, sepse kemi parë deri më tani që kemi pasur vetëm listën serbe, pra deputetët e Aleksandër Vučićit që e kanë përfaqësuar serbët në Republikën e Kosovës në për institucione të ndryshme. Unë mendoj që shumë e rëndësishme që të ketë pluralizëm, që do të thotë që të ketë përfshirje edhe të partive të tjera politike serbe, sepse ju po e shihni që ka një dekonstruktivitet dhe bojkot jashtëzakonshëm të listës serbe në kuvent të Republikës dhe këtu besoj që shumë e rëndësishme që të risjellen njerëz të rinë në për këto pozita që të mund të punojnë me qëllimin më të mirë për qytetarët serbë që jetojnë në Kosovë.